Ndërkohë që jemi sa po the të kundërt tani. Ndërkohë që neve jemi duke diskutuar, Monika Kryemadhi po më shkruan. Po diskutoni, gabim, nuk jam xheloze, mos jetërsoni thënie të mia dhe kërkon që të hy përmes Skype-it apo lidhjes telefonike, kështu që ju lutem gazetarëve. Kjo gjë mirë se do të po ta kemi tani live. Kjo gjë shumë mirë. Ndërkohë, pyetjarim Blen, domethënë, duke qenë se ishte Monika na janë barabart burri dhe grua. Po patjetër, patjetër, domethënë, kemi detyra të përgjithësisht në shumë debate, të talk show-ve të ndryshme ka qenë e angazhuar, për shembull Monika Kryemadhi, pikërisht për këto debate, për këto diskutime mbi barazinë gjinore. Mbi barazinë gjinore. Dhe ja ku jemi prapë ne mbas kaq vitesh që diskutojmë sërish, sepse ne nuk kemi respekt për veten. Në momentin që ne nuk kemi respekt, Monika ka shëruar shumë trauma njerëzish, kështu që nuk duan asta të gjën, asta të bërsojnë të vërtetën. Shiko, me që zonja Kryemadhi do të flasë jo pra jo, se ka shumë njerëz që mendojnë që nëse burri ka shumë njerëz që mendojnë që nëse burri shkon një natë dhe bën seks me dikë tjetër, i ka hedh poshtë min, i ka hedh poshtë mundit, i ka hedh, ndërkohë që burri është një kafsh nga ana tjetër. Jo, nuk është kafsh. Shumë e fuqishme në instinkte. Je duke është edhe gruaja. Ju duke filluar me këtë deklaratë. Është shumë e marrë për sipër ta mbrosh ti thash ta. Jo, është